Dita 25 qershorit është vendosur nga IOMO si dita ndërkombëtare detarve dhe festohet si e tillë që nga viti 2011. Edhe në Durrës si Portugal, kjo ditë i kushtohet detarve. Shoqata mbar kombëtare e detarve Adrion organizoi disa aktivitete. Festë deti 2021 nisi me xhiron tradicionale me anije në portin e Durrësit, e cila u shoqërua në tingujt e muzikës live të Alban Kamenicës. Dhe anija jo, si një pjesë e vëndit ti, oqeane e dede lundron ku do. Më pas u vijua me koncertin festiv me muzikë dhe humor në salën e shkollës së mesme artistike Jani Kukuzeli. E të restoret me ndekërë të mësë të njësëm të festohë, pjanë një alë shqipë. Me që është fesa e detit, dika detit, talas. Faleminderit. Costa Ponci, Do më jam se zbanë. Ora.
Gjatë aktivitetit u projektuan dhe 3 dokumentar për ekipin e futbollit dhe basketbollin Teuta, si dhe ish futbollistin dhe arbitrin ndërkombëtar Ahmet Myshku, të realizuar nga Astrid Tahiri dhe projektuar nga Tristan Sherifi. Shoqata Durrësi Autokton nderoi me titull krenaria e qytetit të Durrësit ekipin e futbollit dhe basketbollit Teuta me motivacionin kampion në kampionatin kombëtar të futbollit dhe basketbollit për sezonin 2020-2021, ndërsa Ahmet Myshku u dekorua me titullin deri qytetit të Durrësit me motivacionin kontributet të shquara si futbollist dhe si arbitër ndërkombëtar në futboll. Në fund të këtij edicioni, drejtues të ekipit të UTA, presidenti, kapiteni i saj dhe basketbollist u shprehën rreth vlerësimit dhe arritjet e ekipit në këtë sezon.